Të hënën trupa e humorit të Portokallisë është ndalur në qytetin e Vlorës. Mbrëmja e humorit ka mbledhur me mira qytetar në Lungomare. Duar trokitje pa fund, ndërkohë që në shesh, publiku ka kërcyer bashkë me këngëtarët në skenë. Spektakli ka vijuar afër mesnatës. Vlora si gjithmonë, një qytet shumë i bukur, ne kënaqemi shumë kur vim këtu, na prisin shumë mirë, dhe mbi të gjitha bëjmë dhe pak plazh me atë rast. Flak, shumë plot, publik shumë i mirë, kapim batutat, qeshin, nuk po marim do të vrim, po bëjmë shumë foto, e kështu me radhë. Spektakli Verde Portokale do të vijojë dhe në qytetet të tjera të Shqipërisë, përgjatë sezonit veror.